Për plasi për vdekje të miturin arrestohet ish krye bashkjaku i Marës. Vasil Bolano, ish kryetari bashkisë së Himarës, është arrestuar pasi aksidentoi për vdekje 17 vjeçarin në aksin rrugor Orikum Llogara. Aksidenti u shënua pas ditën e 21 dhjetorit në 2022. Adoleshenti nga Ducati po lëviste në këmbë ku është plasur nga mjeti që drejtohej nga Vasil Bolano. Bolano, ish kryetari i bashkisë Marës, është arrestuar pasi aksidentoi për vdekje 17 vjeçarin në aksin rrugor Orikum Llogara. Aksidenti u shënua në 21 dhjetor. Adoleshenti nga Ducati po lëviste në këmbë dhe më pas ai ishte përplasur nga mjeti që drejtohej nga Vasil Bolano.